Trishtimi i kësaj vajze, dua të kem të dashur, por çunat sa më shohin, më largohen. Ajo është një vajzë si plot vajzat të tjera dhe do të ketë raportin tim, dhe me zi pret që të zër një të dashur, por që do, se me shkujt sa e shohin janë bathin me të katra, duke mos dashur të lidhen me të, edhe pse që në pamje të parë duket mjaft e bukur. Kjo është historia e trisht e Alisonit, e cila është me të vërtet një bukuroshe sa çdo mashkull do të donte ta kishte në krah. Por, askush nuk do të dalë me të, dhe kjo për shkak të llojit të rrallë të kancerit që ajo ka. Alison u diagnostikua me një formë tepër të rrallë kanceri në vitin 2012, pra 5 vjet më parë. Alison shihet të jetë personi parë në botë që ka kancerin e rrallë dhe agresiv të sekromës qelizore, një masë kancerogjene që zhvillohet në indet e buta dhe që shfaqet në trup në formë të mbledhur. Fillimisht ju shfaq në gjuhë, më pas në qafë dhe një gjendër nën sqetull, sinjalizoi rikthimin e tretë të sëmundjes. Tashmë 34 vjeçaria Alison rrëfen se meshkujt janë bathin me të katra, që pas takimit të parë. Kam fatin më të keq me meshkujt. Ata janë bathin sa po i them që kam vuajtur nga kanceri dhe se mund të më rikthehet. Kush dëshiron të ketë një lidhje me dikë që mund të vdes? Ky është dënim me vdekje. E si mund t'i fajsosh fundja? Do t'i thoja të njëjtën gjë miqve të mi. Mos dilni me dikë që ndodhet në të njëjtën situatë si unë. Është shprehur ajo.